Jemi mbledhur të protestojmë për një problem jetik për më të varfrit, mungesën e energjisë elektrike. Nga data 4 janar, rreth 40 familje të varfra egjiptiane që jetojnë në baraka në qytetin e Kavajës i është ndërprer energjia elektrike, duke ja bërë edhe më të vështirë jetesën. Për arsye se jetojnë në baraka, nuk i instalohet asnjë siamace, sepse nuk plotësojnë kushtet teknike të kërkuara nga OSHE-ja. Janë qindra familje rome dhe egjiptiane në Shqipëri pa energji elektrike, sepse nuk plotësojnë kushtet për lidhjen e një marrëveshje me OSHE-n. Kërkojmë dritën. Mirë që na kanë lënë në barake, çabje jashtë bjermrena, po të paktën dritën e syve. I kemi fëmijët me azëm, kërkojmë oksigjenin. Ku do ta gjejmë? Ku do ta marrim? Prandaj, ju lutem, na jepni një rrugë zgjidhje. Ne nuk kemi asnjë dënim aty. Nga bashkia Kavajës. Thot nuk të njoh. Dil jashtë thot. Nuk kena ti paguim dritat elektrike. Nuk kena, ne dalim mbledhim kanaçe. Fëmijët e tonë kena të smun. Ku të shkoj? Jam me dy fëmijë. Po rrim me barake. Po mendim ekonomike ju trajton bashkia. 30.000 lekë që marr. Ç'a do bëjmë ato 30.000 lekë? Do ushi fëmijët? Apo do paguaj dritat? Ne i bëjmë thirrje qeveritarëve që kanë qeverisur 30 vjet që të ndërgjësohen edhe të ja të zbatojnë komendën ndërkombëtare për popullin edhe për aftësinë e kufizuar, se deri tashti ka pas premtime edhe boshe.